Numri të prekurve me COVID-19 është rritur ditën e sotme, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë 24 orëve të fundit kanë rezultuar pozitiv 153 persona, ndërsa 4 kanë ndruar jetë. Kjo fundjavë ka shënuar një rritje të prekurve me COVID-19 në vend. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, nga 874 testime të kryera, 153 persona janë konfirmuar pozitiv me koronavirus. Betejën me virusin nuk e kanë fituar 4 qytetarë, një nga Durrësi dhe 3 nga Tirana. Kryeqyteti vazhdon të mbetet vatra e nxehtë e virusit. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 847 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19, ku përfshihen edhe testimet e kryera në laboratoret jo publik, ndërsa 153 persona janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Me gjithë përpjekjet e mjekve dhe infermierve në të dy spitalet COVID, betejën me këtë virus të rrezikshëm nuk e kanë fituar një 64 vjeçar nga Durrësi dhe 3 qytetar nga Tirana, një 81 vjeçar, një 85 vjeçare dhe një 87 vjeçar. Në të dy spitalet COVID, tek infektivi dhe Shefqet Ndroqi, sipas raportimit të Ministrisë së Shëndetësisë, po trajtohen 193 pacientë të konfirmuar me koronavirus, nga të cilët 4 janë të intubuar. Pjesë e trajtimit në spital janë edhe 12 qytetarë, të cilët edhe pse e kanë kaluar virusin, po marrin trajtim spitalor për pasojat e sëmundjes. Në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroqi, po trajtohen 193 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19, 13 janë në terapi intensive, nga të cilët 4 pacientë janë të intubuar. Në të dy spitalet COVID, janë duke marrë shërbim të specializuar 12 qytetarë, të cilët kanë qënë pozitiv me COVID-19 dhe aktualisht janë të negativizuar, por po vjojnë të marrin trajtim për pasojat e sëmundjes. Autoritetet shëndetësore i bëjnë thirrje qytetarëve që të mos e ulin vigjilencën për asnjë moment. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, rikthimi i nxënësve në shkolla dhe i punonjësve në punë me kapacitet të plot e rrit rrezikun e përhapjes së infeksionit. Shkencëtarët rus kanë bërë të ditur përmes një studimi se pacientët e përfshirë në testimet e vaksinës ruse Sputnik V kanë zhvilluar antitrupa. Sipas studimit, ata u monitoruan për 42 ditë dhe të gjithë kanë zhvilluar antitrupa brenda 3 javësh. Shkencëtarët rus kanë publikuar rezultatet nga testimet e vaksinës kundër COVID-19 e emëruar Sputnik V, e cila u aprovua nga qeveria ruse në muajin gusht. Studimi i publikuar në revistën britanike The Lancet tregon se pacientët e përfshirë në testimet e hershme kanë zhvilluar antitrupa. Në këtë studim, hulumtuesit rus kanë raportuar për dy testime të kryera në Qershor dhe Korrik, ku përfshihen 38 persona të rritur të shëndetshëm të moshave 18 deri 60 vjeç. Sipas studimit, ata u monitoruan për 42 ditë dhe të gjithë kanë zhvilluar antitrupa brenda 3 javësh. Një dobësi e këtij studimi konsiderohet se shumica e personave të testuar kanë qenë në moshën 30 vjeç, ndërsa koronavirusi konsiderohet i rrezikshëm për më të moshuarit. Rusia është ndruar në vendin e parë që miratoi një vaksin kundër COVID-19 dhe në muajin tetor, po planifikon të nisë një program imunizimi masiv. Kjo ka shkaktuar reagime ndërkombëtare, pasi kritikët thonë se Rusia është nxituar me vaksinën pasi nuk ka kaluar në për të gjitha fazat e testimit. Më 11 gusht, presidenti rus Vladimir Putin tha se njëra nga vajzat e tij ishte vaksinuar dhe nuk ka pasur efekte anësore serioze.